Mbi situatën e zjarreve gjatë 24 orëve të fundit, ku kemi shmangur çdo rrezik për jetën e njerëzve dhe zonat e banuara. Në këtë periudhë, për shkak të ekzistencës së zjarreve në të gjithë Evropën dhe Shqipërinë, janë shfaqur vatra zjarri nga veriu në jug që kanë bërë të mundur ndërhyrjen e të gjitha strukturave dhe njësive vendore dhe lokale, si dhe strukturave qendrore operacionale dhe institucioneve. Është e rëndësishme të theksojmë se tashmë funksionon një mekanizëm i mbrojtjes civile kombëtare në përputhje me modulet e mbrojtjes civile evropiane, ku tashmë jemi antar. Situata e 24 orëve të fundit përfshin 29 vatra zjarri në nivel kombëtar, nga të cilat 15 janë shuar dhe janë vënë në kontroll, ndërsa 15 vatra të tjera mbeten ende aktive dhe janë monitoruar pa ndërprerje. Për izolimin dhe çuarjen e plot të vatrave të zjarrit janë angazhuar 320 forca zjarfikse, 238 forca ushtarake, 250 strukturat emergjencave civile të pushtetit lokal, 120 nga administrata zonave të mbrojtura, 187 shërbim pyjor, si dhe 130 vullnetar. Forcat ajrore dhe mjetet e tjera ajrore të forcave të armatosur janë në gatishmëri të plotë së bashku me gjitha strukturat e tjera operacionale. Gjatë ditës së sotme, strukturat operacionale në nivel vendor dhe qendror do të angazhohen për shuarjen dhe izolimin e vatrave zjarrit dhe mbështetjen nga toka dhe nga ajri. Vazhdon operacioni me ekipin rumun i cili është mundësuar në saj të mekanizmit të mbrojtjes civile evropiane. Vatrat më problematika aktualisht janë në zonat malore, Pyje dhe Kullota, larg qendrave të banuar, si dhe në malin e Tomorit, malin e That, në Pres, Bjeshkët e Bolotekut dhe në malin e Tërnovës në Bulqis. Vlerësojmë intensitetin e shtuar të punës së policisë së shtetit për identifikimin dhe dërgimin përpara përgjegjësisë së autorëve të zjarrvënieve. Kërkojmë nga organet e drejtësisë zbatimin korrekt të ligjit për të gjithë autorët e këtyre veprave penale që paraqesin rrezikshmëri të lartë për jetën e qytetarëve, pronën, mjedisin, vlerat kulturore dhe gjithë ekonominë e vendit. Ftojmë të gjithë qytetarët, veçanërisht fermerët, që në këtë situatë me temperatura shumë të larta, të kontribuojnë në paralajmërimin e hershëm dhe të respektojnë procedurat dhe aktet ligjore për ndezjen e zjarreve. Shumica e zjarreve në zonat e banuara janë rezultati i papërgjegjshmërisë së fermerëve në ndezjen dhe administrimin e zjarreve, përveç rasteve kriminale që janë objekt i hetimit nga organet e drejtësisë. Ministria e Mbrojtjes, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile dhe të gjitha institucionet dhe strukturat e sistemit të mbrojtjes civile kombëtare do të vijojnë pa ndërprerje ndjekjen e situatës dhe angazhimin e të gjitha kapaciteteve në nivel kombëtar për menaxhimin e zjarreve. Faleminderit.